Turpi ju mbuloftë ju timve. Turpi ju mbuloftë ju demokratëve që vutë emrin aty. Turp të kini, turp të kini që losni me ndjenjën edhe me zemrën e demokratëve. Turp i azak ju qoftë. Morë vesh, morë vesh, o turp edhe azak ju qoftë. Bet Endri Shabanin, avokat të popullit, bet një solucion. Turp ju mbuloftë, ju i kini tër fajet. Ju i kini tër fajet, ju i kini tër fajet. Ju timit, ju të PD-s. Jo këta, këta i dhanë qokën edhe e bënë. Po turpi ju mbuloftë, turpi ju mbuloftë që bet këtë çmenduri, këtë çmenduri, këtë tallje me demokratët, me shpirtin e demokratëve. Bet Endri Shabanin, avokat të popullit. Turpi ju mbuloftë, turpi ju mbuloftë. Seancës plenare amendamentet përkatëse. Endri Shabani zgjidhet avokat i popullit. Endri Shabani zgjidhet avokat i popullit. Endri Shabani zgjidhet avokat i popullit. 84.3 Turpi ju mbuloftë. E gjithë kjo, e të gjithë ju, e gjithë kjo kasa politike, 35 vjeçare zhdukuni të gjithë. Zhdukuni se po tallni karit, ju qifsha racën, racë mutën. Na letëm një të tëra letë e mutit. Turpi ju mbuloftë, qelpësira. Qelpësira, mbaruat. Me këtë që bet, mbaruat fare. Me këtë që bet, turpi ju mbuloftë dhe mos dini me në për ekrane. Turpi ju mbuloftë. Që na shkatrua, na joqët.